Mirëmëngjesi shikues të Klan Kosovës, të ftuar sot në intervistën Syte shtatë kam drejtorin e klinikës së radiologjisë në QKUK, doktor Bujar Gjikolli. Zotë Gjikolli, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën, jam i nderuar të jem këtu në Klan Kosova. Gjithashtu na ke nderu edhe neve me prezencën e juaj. Zotë Gjikolli, sa ka qenë rënd puna këto ditë pandemie në klinikën e radiologjisë? Realisht puna jonë është kënaqësi të punosh me pacientë dhe të ndihmosh ata në gjetjen e diagnozës dhe përcjelljen e trajtimit. Por vështërsitë kanë dalë momenti kur fluksi është rritur, nevojat për shërbimin tonë janë shumë fishuar dhe është dashur të bëhen zgjidhje që ky shërbim të sigurojë mbarvajtjen, të mbrojmë personelin tonë nga smundja, pastaj të rrisim kapacitetet dhe përgjigjem nevojave vazhdimisht në rritje të klinikave tjera, të pacientëve, të reparteve të reja COVID që gjatë vitit të kaluar dhe si vjet janë hapur në varshmëri prej fluksit të madhë. Kështu që, shkurtimisht me thanë, vështërësit nga bëjnë më të fort dhe është knatësi kur i gjejmë mënyrën për mi të kalu ato vështërësi në knatësin e të gjithë akterve veçmas për të mirën e pacientëve. Sa ka ndihmu, do të thotë klinika e radiologjisë për të shpëtu jetë njerëzve? Kër e kemë fjallin të kë diagnoza për caktimin e COVID-it? Ju falënderit që përbëni këtë pyetje. Ne shumë herë gjatë vitit të kaluar dhe svjet kemi theksuar që klinika e radiologjisë ka ndihmuar shumë pacientët kosovarë, si në aspektin shëndetësor, por ashtu edhe në ruajtjen e mirëqenjes sociale dhe financiare të tyre, për faktin që ne shërbimet nuk i kemi mbyllur, me përkrahjen e personelit dashamirës fantastik të klinikës radiologjisë, jemi mobilizuar që të shërbim pacientët dhe themi që ne kemi fluks ditor prej 300 deri në 600 pacient, të cilët kërkojnë shërbime të kualitetit dhe të llojeve të ndryshme. Dhe nëse kalkulojmë që këto shërbime kanë një kosto, që fatbarësisht përpara një grup të madh ose një grup të madh grupesh ose nën grupesh ose kategorisht të pacientëve janë të liruar nga shërbimet e pagesës, atëherë realisht nëse kthejmë në financa miliona euro kanë kursyer pacientët kosovar falë angazhimit të personelit dashamirës fantastik të klinikës radiologjisë dhe shërbimeve që janë ofruar. Ne përveç mbylljes së madhe që ishte në fillim të pandemisë, ato 2 muaj, u mbyllën për ambulantor, por jo të hospitalizuarit, kështu që ne këtë gjitha llojet e shërbimeve kemi ofruar vazhdimisht, por me hapjen e parë, para qershorit, në maj atër kur ishte, ne i hapëm të gjitha shërbimet para dite, mas dite, vikend, fundjavë, mendoj, dhe arritëm edhe suksese, me të cilat ne i solëm listat e pritjes nga 11 muaj sa ka qenë me 28, 12, 2018, kërë ka marrë detyrën e drejtorit. Në rreth, një muaj, një javë, në fakt dhe me një rast e kemi pas, kërë i është caktuar të nesër me pacientin, po është anekdotalit që pacientin ka qenë i paknaqë, o thotë jo, unë e du sot me bo rezonansë magnetike, unë njëri, ma ta fotografoj se nga kështu kërë s'kim pas situatë. Dhe me falë medjave që përcjellin aktivitetet tona edhe informatat për hapën dhe që listat e pritjes kanë vra, kemi ullë minimum, atër është rritër edhe fluksi. Kështu që ne po mbajmë këto shërbime në një diapazon kohor disa javë, dheri një muaj dy, në varshmëri prej fluksi sa kemë pacient, dhe nëse këto zbërthejen në vlera numerike, për shembull gjatë vitit 2020 janë kryer 9860 rezonanca magnetike, rreth 22000 tomografi të kompjuterizuar, rreth 70000 radiografi, rreth 1500 tekoangiografi. Atëherë këto kanë një kosto prej 10 deri në 200 euro, deri në 250 euro dhe nëse shumë zonë këto, po. Një radiografi 10-15 euro ka një kosto në sistemin privat, e ne kemi bërë 70000 ose një tomografi e kompjuterizuar është rreth 100 euro, ne kemi bërë 23000, ose një tek angiografi prej 200-250 euro, ne kemi bërë 1500, anë detyren kër e komarë kanë qenë prej 300. Shqo që, mendoj që kemi ndihmuar populatën shumë, për çka e falenderoj personelin dashamirës fantastik klinikës radiologjisë, dhe mirë kuptimin e menajmentit të QKUK-ës. Që ka qenë për ju sfidë si drejtor, kur ke ardhë në klinikë? Sfidë ka qenë regullimi i kushteve të punës.
ne kemi qenë të sigur që diçka nuk është në regull. As kemi pas banjot e mira, as kemi pas zyret e mira, as hapsirat e mira. Në anën tjetër, kemi pas dyshimet për rjedhjen e rrezatimit, gjithmonë kemi pas ankesa. A ka pas rjedhje? Po, ka pas rjedhje. Në fakt, në 2015 ishte dokumentuar që ka rjedhje, po menaxhmentet atërshme nuk kanë marrë masa, dhe ne deshtëm me njëherë të fillojmë të marrë masa, por ka pas edhe dashakesh të cilë nuk në kanë leju dhe kanë insistu në organet bikqyrësit që mos t'i bëjmë një matjet, po t'vim kur t'na vjerë radha dhe na erdhë radha pas 4 mujve. Dhe erdhë agjensioni, pa të barësisht ata u përgjegjën pozitivisht kërkesës tonë që ta hudumtojnë mirë klinikën e radiologjisë, të shojnë si janë kushtet e punës, fillimisht për personelin e pastaj për pacientët, ku gjetën rjedhjet e njëjta të cilat kanë qenë 2015-ën, dhe ne me përkrahjen e drejtorisë u angazhuam që të gjejmë operator ekonomik që do të na sjellim vrojtjen e plumbit dhe i harnuam ato rjedhjet, kushtimisht themi, në mënyrë duracake, ta ndalim një rjedhën që ndihem sigurt, që pacienti jashtë shpret ta di që është i sigurt. Dhe me përkrahjen e menaxhmentit të QKUK-s, ne arritëm që dhe drejtorit operativ të shërbimeve të QKUK-s aty, të ne arritëm që të krijojmë një projekt të renovimit dhe të rregullojmë hapësirat, të rregullojmë, shtojmë kualitetin, si për të punuar ashtu edhe për t'i shërbyer pacientët. Për ardhë parë krijuam, i rënuam 4 hapësirat të cilat i ngushtonin korridoret, i ngushtonin pritoren për pacient dhe i bënim një qasje moderne tash që kur hyn dikush nuk e njeh. Këtu do të dal, cila është sot gjendja? Gjendja është, do t'a përmendi një situatë anekdotale të një kolegës tonë, një punëtore në teknikë radiologjisë, në klinikën e radiologjisë, e cila ka pas ftuar nënën e saj për të kryer shërbimet, dhe ajo vjen me lift edhe thot, vajza jam ku je, se më keni çu gabim. Do që, a jenë katën e dytë, bjen, po aty jam, po kjo nuk ka radiologjia. Kjo është diçka tjetër, më ke gabu dikum tjetër. Dhe sa që është fascinant e ndryshimet që janë bërë, dhe një falë aplikimit të principeve moderne të menaxhimit, ne kemi përvoja shumë e qare në menaxhim, që nga gjatë luftës e pas luftës me projekte të ndryshme, organizata të ndryshme jashtë vendit, dhe ato të gjitha jemi munduar të implementojmë, kemi krijuar edhe sistem të ri të caktimeve, që pacienti mos vi 2-3 herë të bën të lovi për të bërë një caktim të terminit, si normalisht ne kemi shërbimet që kryen me një herë, për faktin që kemi kapacitete dhe janë më të shpejta, por kemi shërbimet që kryen shumë ngadale dhe në momentin kur bëhen më shumë se një aparat mund të hyjë vetëm një vetë, një person atër bëhet radha. Radha mund të jetë me 1000, me 100 ose me 5 ose 10, dhe kështu bëhet lista e pritjes. Dhe ne kemi eliminuar nevojën që pacientit të vijë, të dorëzoj dokumentin, të presë në radhë, të dorëzoj dokumentacionin, pastaj të shkojë. Një tablet edhe për caktimet intrahospitalore, edhe këto e kemi eliminuar. Ju tregoj edhe atë si e kemi bë. Por deshët kthem tek kjo që tash nuk e bëjmë komisionin, që të vitim ledhe ato dokumentacione shqyrtoj, por pasaj të vijë edhe njerë pacientit që në të bëhet të lovi, të presë të marrë, dhe ne kemi hapë një koridor hapsir të hapër me njerë pacientit si të hynë majtë e se ka vendin e caktimeve, ku është vazhdimisht një ose dy teknikë, mbarshmëri nga fluksi, të cilë me njerë ja apin për gjetën, me njerë apin caktimin në mërë transparente. Kërëmi të gjithë kjo punë shikuzve, po dhe mu kështu më intereson të di, që e kemë situatën me pajisje, sa janë moderne, që ka ka nevoj sot klinika radiologjisë, edhe a ka nevoj ose a detyrohen sot qytetari që një diagnozë tjeshtë të shkojnë në një qytet tjetër ose shtet tjetër të rajonit? A i ke eliminu këto, diku kemë rritë? Fillimisht, ne kemi pasur shumë vështërsi të cilat kanë reflektuar negativisht ndaj nesh, dhe mund të kemë qenë një pjesë asaj, por indirekta që në detyre menaxhmentit të bëjë zgjidhjen që aparaturat funksionojnë. Është veçori që aparaturat radiologjike ka një jetëgjatësi të caktuar më të madhe ose më të vogël, por mirë mbajtja e duhur i regulon këtë qështje. Ju keni ndihë sa herë aparati është prish, ose është reguluar me javë, me mujë, me... Jo, janë bo prishit qëllimsh. Po, plus etiketohen qëllimsh, që nuk mund t'i preashtoj, se nuk mund qenë atëherë. Për gjë, tjetër ndër të para, që më kam bërë shumë gjëre të para, me marrin e në nëndinit, ka shenë që i kam ftuar të gjithë
operatorët ekonomik të cilët kanë qenë angazhuar në mirëmbajtjen e aparaturës. Dhe kam kërkuar e informuar që nuk është situata si ka qenë, nuk do të tolerohen gjërat dhe do të akurtohen. Kim pas vështërsi të kuptohemi çfarë janë nevojat ose kërkesat e mia. Nuk kanë qenë kundër askujt, as sot asaj dite nuk janë, por nëse ti e ke marrë një pagesë, kryma punën për cilën paguash. Me jap garancionet për shërbimet që vënë, edhe duhet që kur të prishëm në aparatit të ndihmës të rregullosh. Po pra. Vetë ke kërkuar atë shërbim, ta marrësh atë mbulëshmëri të shërbimeve dhe nuk më intereson çfarë kohe. Sonë kam pacient 24 orë 7 ditë në javë. Kështu që gjërsa e panë të gjithë që kemi një situatë ndryshe, në kërkesë ndryshe që ne po punojmë, por edhe ata duhet të reflektojnë në mënyrë që mos na shkojnë neve puna kot. Ne punojmë, prishet aparati, çdo aparat prishet, edhe ne kemi mjete elektrike në përshpjo se vetura na prishet, nuk është ne kemi prishet. Po më nejtë gati mirë. Nëse si kemi nejtë gati, do të prishet. Do më thonë jemi nej fajtor. Mund tjetë që të qëllim që me, si kom nejtë gati, si kom pritu, okej, okay, shkon goma, po shfryt, shfryt, po dhe nëse shfryt, kretë prishet edhe bandashe që i thojnë. Edhe një situatë, për shumë, na u prish, për faqë që ne punonim dhe shtunë e dileve, ishte prish ftohtë si rezonancë magnetike. Në atë kohë ishte vetëmja, dhe mua më thretë operatorë, e thotë, a, është një pompe prishur, e regullaj dherit mërkurën. Tha që falë, pompe që kafit, pompe ujtë, okej, okay. është ora 8, bau marketi është i hapur, 20 euro aty e pompa, dhe nëse ti nuk, nuk më lemnon për 2 orë që është regullu, ne kemi probleme. Pa u bërë edhe cira dhe këpronarë në kompanisë, thashtë më fani, jemi serios këtë qashtë, se mua aparati, kam pacientat saktumë të shtunën, të djelen, dhe më fëtuam pas një orë e 25 minuta, thë doktoru reglu, për të lutë më se hapë sot se duhet aparati të rëpërnuar. Dhe më thëmë... Që kemë situatën me staf, doktor? Sa kemë profesionist dhe a i mongon stafi i radiologjisë? Fillimisht, ne kemi ndrim të gjeneratave, dhe personeli jonë është më specifik, dhe nevojat për personel janë të mëdha. Kemi kërkuar të punësohen radiolog, por edhe teknik të radiologjisë, të cilët kanë mbaruar shkollimin adekuat, dhe janë bërë disa hapa, por jo të mjaftueshme. Në anën tjetër, fluksi është i madh, bingarkesa është i madhe për punëtorët tanë, kështu që realisht kemi mangësi si në numër, si në lloj të ofrimit të shërbime, po shpresoj që të zgjidhim, në anën tjetër është bërë një hap nga Ministria e Shëndetësisë dhe janë siguruar një numër i madh i specializantëve, me çka ardhmëria e radiologjisë është në duar të mira, në rrugtim të mirë, dhe kemi një numër shumë të mirë të mjekëve të ri që janë pranuar në specializim dhe janë shumë të angazhuar, përkushtuar, punojnë çdo ditë dhe vinë dhe mësojmë dhe ne mundohem t'i ofrojmë atyre kushte për të ngritur. Kështu që derisa atë vinë ata, ne kemi nevojë të punësojmë. Besoj që gjë në fund vitit, Ministria do të hapë mundësi që punësojnë më tepër teknik, por edhe radiolog shtesë për faktin që jemi duke hapër edhe shërbime të reja. Fillimisht do të ketë hapje edhe të klinikës së re të përsëmundjes të fëmijëve, që përfshin edhe kirurgjike, edhe internistike dhe kardiologjike, por të gjitha kanë me pas nevojë edhe shërbime radiologjike, ku unë do të sigurojnë 24 orë mbarvajtjen e shërbimeve tona. Doktor, faleminderit shumë që ishe sot pjesë e intervistës së qytetit. Kënaqësia është ime, faleminderit. Respekt. Atëherë shikues të Klan Kosovës, ndodhet që të pra kështu bashkë intervistën me drejtorin e klinikës radiologjisë, zotin Bujar Gjikolli.